Ditën e shtunë, në ambjetet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, u luajt ndeshja e basketbolit ndërmjet ekipit të qytetit të Durrësit Teuta Basket dhe ekipit të Shkodrës Vllaznisë. Ndeshja luajt në kuadër të javës së 7 të Ligës Unike. Dursakët ishin më të mirë nga fillimi deri në fund për të shënuar fitore të merituar. Vendasit e filluan më mirë sfidën, ku qysh në çerekun e parë krijuan e përsi 24-10, ndërsa kjo pjesë përfundon 25-12. Ata vazhduan me lojë të mirë edhe në periudhën e dytë, duke rështuar e përsin minut pas minute, ndërsa në pushim shkuan me shifra të larta 25-19. Basketbolistët e të Utës nuk ndalen as në periudhën e tretë, ku fituan 27-20 dhe ato të fundit 22-18, për të triumfuar në fund me rezultat bindës 94-57. Teuta e Durrësit, më i dalluari në parket, ishte Tamas Bruç me 19 pikë, 10 kërcime dhe 4 asistime, ndërsa te Vllaznia e Shkodrës, më i dalluari ishte Robert Shestani me 19 pikë, 3 kërcime dhe 5 asistime. Teuta ka 4 fitore dhe 3 humbje, kurse Vllaznia 1 fitore dhe 6 humbje.